Varv lëzër dhe ju motra, sot në këtë mëngjesën e hershëm jemi pikrish në Mekën e Bekuar, e në veçanti në shpellën Hira, ku profeti Muhammed a.s. vinte për çdo ditë këtu për të meditu, për të vetmu dhe për të adhuru Zotin fuqiplot. Deri në atë momentin, kur Gjebrail Emini ju paraqitet me fjallën e parë, lexojmë më së studio. Nga jo ditë, profeti Muhammed nuk ka ardhë më këtu. Unë personalisht, gjithë herë kur ta vizitoj Mekën, vi këtu. Jo që është obligim, mirë po vi për të marrë energji pozitive dhe për ta kujtuën dhe të njëjtën kohë për ta nxjerrë në pa një diç tjetër. Profeti Muhammed nuk e vizitoj më këtë shpill, për arsyet e vetme, sepse Islami nuk është fej e shpillave e mbylljes e izolimit, është fej e qytetrimit, e mejdanit, e veprimit dhe e punës aktive. Andaj, neve nga këto, kthejmi në jetën aktive. Nga këto, neve marrim mësim për të punu, për të vepru dhe për të bërë shembull në punën dhe aktivitetit tonë. Andaj, dërgojmë salavat e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, pishtarit të njerëzis, njeriu të më paqësor të rruzullit të kësor. U përshëndes të gjithve vëllezër dhe motra shqiptar, musliman, kudo që gjinde dhe kudo që ndodheni. Selamu aleyhi.